Qatë punë që e ke nisë, keq ka me dalë. Ma ke përvlu shpirtin, hala po më kërcnon, a? Kullën e keni në mes të katunit. Ma me rëndësi është historia që e ka ajo kullë. Ajo kullë konë me nam. Po më doket jeni tu ma bo naj qevi. Hajde mirë veç. A po sheh çka na ka gjetë. Mos i kallzoni që ju kom çu unë. Pse ti po menon që s'e kam gajle unë? Eh, çka bone ti, çka bone? Po dojnë me incizu diçka për kullën e Pajtimit. Pse është zhduk Asriti? Ti e din që ajo kullë është mshel. Ti e din edhe pse. Ju lutna nonës, mos e zgatni këtë muhabet, hiq. Edhe puna e motrës, e dini qysh a. Mos e përmeni ma. Ai Drita atë nime, mos e mërzit nonën ma shumë. Ose po shkoj edhe unë. A, jo, jo. Po ta jap besin që të të kam i kam. Mos i ka pru ai Tahiri prej qytetit ata këtu. E pse s'je tu na nimu ti? Jo. As unë nuk guxoj. Ku pe din ti këtë fjalë? Se po lun me mu? Kadal, kadal moj. Bi. Nuk po muj më me fsheh. Edhe ma tha një fjalë që veç Astriti ma ka thonë. Ah, djali nënës, Edhe ai e ka dashtë shumë. Ti ka ti, ti ka ti, ti ka ti një! Ma!